gjithve, edhe mirë se vini në kanalin tim YouTube, Plisin Rota. Unë jam Ermiri, edhe sot desha të flas pak mbi kombin tem, që është edhe shtëpia jeme, si pesheni. Tash kati një vjetë gjysë, kom uthtu në për krejt Amerikan, kom vizitu parqe komtare mbi 49 parqe deri tash, edhe krejt shtetet Amerikës i kom uthtu. E tash t'ju tregoj pak ma shumë, rrëth kësaj shpis teme modeste, edhe se gjithë shka shka kom brejna. Hajde shku. Po fillojmë me pjesën e përparme, pjesën e shoferit. Modeli kombit është Dodge Ram ProMaster 2500, i vitit 2019. Kur e kom blej, ka pas diku 30.000 km, tash ka gati 80.000-85.000. Me kombin jam shumë i knasht, ka gati 6 vende ku milionën pijet, dhe me thonë gotat. Një gjallë që ka nuk e pëlqejë rreth këtij kombit është se nuk e ka cruise controlën, edhe pse është i vitit 2019. Do me thonën, kur je në autostrad, prap dush me majtë common gas non-stop, e nuk mund është me regullu shpejtësin me cruise control. Këto është zakonisht ku i maj kapelat, kapuqat. Në përgjithsi, i kam offer nëse kam nevoj me ndruhe, ose jam të unis në ikon në i patek më uthtu në përmal, e vënaj shpejt. E maj telefonin këtu, për me mi tregu dhe me thonë drejtimet se ku jam të shku. Të ponin me flamurin ton shqiptar. E kam edhe një fill që akum pru prej në Shkup. E që ashtu, pak me tregu pak me pas një far ambienti shqiptar. Detali interesant pjesën e përpar me shoferit është që kjo drasa që akum drejqen. E kuptu me thonë ka pas mejt të e ndrejq kombin. Një copë e madhe drasës e pata preje, pata boqet figurë në mrejna, edhe kjo hyt që shtu në volan, edhe tash e kam tavolin, me dasht me hongër diçka shpejt gjatë pauzës të vozitën, ose me dasht me punu në esen me laptop. E kam edhe një sakic me veti, mi tutën kush dhe që na i huja, në njeri që di që me gudzu mu afrue, ja qesket, edhe tutët më njerë, klient që e kom pasë në punë, Floridës ma kanë dhënë si dhurat. Është i klimatizum, qajo është e mira, edhe nxemja punon. Është edhe automatik, gjatë që ka ma letësën edhe vozitjen në rrugë gjata. Pasash është edhe kur jam në për qytet si Los Angeles e New York, këto janë me komunikacion shumë të fështirë, shumë ngujum, edhe s'kam nevoj me majtë komun komplok. Kjo është në përgjithsi me pjesën e përpar me të shoferit, e ta shkojmë pjesën tjetër, pjesën e kuzhinës. Kjo është pjesa, du me thonë, që e kam si një loj garaje mbi pjesën e përpar me shoferit. Këtu zakonisht maj pishkira, panullet trasha duksera, që ka nuk du, du me thonë, me zonë pjesëna për fjoket. Edhe i kam këto me një material si aluminit janë këto, me dash për shemull mi mshel, mi mbyll dritaret, që mës me hi dili, rezet e dili, që mund zemë rejna. I kam këto, i kam me magneta, i vnoj magnetat. E më përgjësi, kjo është për pjesën dhe me thonën garajës. E kam këtë perdën kështu që ka një mund shumë me dasht me mshelën njëtë, mës me ra dhe me thonë drita. Materiali që e kom ndërtu dhe me thonë bi kombin, kom përdor si peshe 95% që o konë krejt drum. Pjesë lamperijës, si i thrasën a lamperija, këto ka nërë që shtu në gjyra e bardhë, klime, në gjyra është në gjyrë vojë, edhe e kom pas me qësi qëllimi shkaku se nga të kuzhinës kure kom një jetë të me thonë me gatu diqka i ndyrë natë mos me mujt me metë këto të me thonë nëse stërpikët me diqka shumë letë është mu pastruhe. Si pesheni, materialin për tavonin, për banakin edhe për parketin kom përdor dhe me thonë njëtë ngjyrë, edhe pse këto kanë ardhë me ngjyrë naturale drunit i kena ngjyros me ngjyrë të arës se qëllimi jonë ka qenë me pas ngjyrë are, ngjyrë e bardhë, edhe detajet më kanë ngjyrë e zezë. E, materiali për banakin ka qenë një dru, është dru i kompresum, butcher block thirët anglisht, është shumë i shtrejt, tash përdorin kuzhinat moderne, kështu që kena pas shef edhe me pas qashtu. Mos më kanë ki druni i lim, dhe me thonë me ngjyrën e arës, më kanë me ngjyrë naturale, atër mund është me përdor me prej, dhe me thonë butcher block është bloku i kasapit. Aty ku e prejnë mishin dhe më thonë kasapi. Edhe për parketin kom përdor laminat, laminati njëtë, me ngjyrë të arës, se kina li ka arë qështu, shumë leto kanë me instalue,
s'kena përdor as nxitse as kur gjo, sikur plaka që vënohen, vetë flenjt me dhoma. Edhe izolimi i trade combit e kum bo me tre lojet izolimit, njona akon me një loj folie që e kum nxitën, tona pjesa tjetër akon me shkum, izolim me shkum që ka është si pishtoll, edhe pjesa tret akon si plaka, që ka është si shkum e thap, mirë po janë komplet si plaka, është si gips tabla si tjene na. Dhe me thonë, izolimi është shumë i mirë, nëse jashtë është nxet, mrejna është flat, nëse jashtë është ftoft, mrejna është nxet. Në përgjithësi, kjo është për pjesën, dhe me thonë, e materialit që kina përdor. Filloj me pjesën e kuzhinës. Izolimi janë kryesor, gjatë procesit ndërtimit këti kombi, ka qenë që gjdo hapsirë që është e mundshme me e shfrizu dirin maksimum, për atë dhe si pesheni, kom kryu shumë dolape, shumë fjoka, që me mujtë me pas sa ma shumë garash për neve, për gjana tona. Fjoket në altë do me thoni kina ndërtue edhe kina instalu këto loj hidraulika që kure hapën, rinë që shtot hapëna, nuk binë poshtë do me thoni nuk ta ze kryet edhe kure janë të mbyllëna nuk qelën, është shumë fështirë do me thoni mu qelë kure janë të vëzit që mos me poshtë zhurnë. Edhe këto në këtë pjesë i maj, qëto në këtë koshin i maj gjanat e kafës do me thoni kam disa lojat mjalteve, qajet edhe kafën. Në këtë mënyrë e bluj kafën në mënyrë mekanike. Tona e kam këtë gjezvën që ka thirët mocha pot, ku e baj edhe espresson. Edhe tona e kam edhe pjesën tjetër, me dasht me tomblin me bo me shkum. E përdori qëta. Edhe përgjësi kafja shumë letë bohët. Këtë që ka kam nevoj me mnue. Këtë vetëm me mnojnë zjarë edhe kryet. Pjesa tjetër, ma shumë është me pjeset me gjanat pata, mjalti për shemë, në fakt jo mjalti, po sirupa ndryshme, erza, konzervimet ndryshme, edhe disa lojet bukave i maja ti, gjalpin e kikirikave kam këtu, edhe disa lojet tërshanave, edhe këtu tash është pjesa ku dhe me thone gatu i shqimin, ka dy djekse, njona dhe me thone me zjarë matë, tjetra matë vogël, edhe shumë letë është, me ndezën, këto janë do me thonë të lidhuna me gaz. Edhe bocën e gazit e kam pjesën tjetër, atje dhe të flasim pak ma vonë për atë. Fjoket këtu poshtë, pjesën e parë i maj do me thonë pirunat, lugat, thikat, gjdo leckat për me fshije, gjdo sen që ka nevoj. Fjokën e dytë i maj zakonisht gjonat e thata, edhe vojnë, kam do me thonë kikirika, frutat thata, kam disa lojet frutave thata që ka i përdori shumë me hongër edhe nuk prishën, dhe me thonë mund është mi majtë për një kod gjatë pa i mnumë frigorifer. Kam edhe shumë i kam qefë që të janë portokalla thata. Edhe një pjesë tjetër këtu që ka e kam, shkaku se mirë në me vrapim zakonisht me maratona edhe distansat larta, këtu i kam edhe gjdo suplement që ka kam nevoj për të me thonë me performusa ma mirë. Edhe fjoka e tretë, ma e madhja, është këtu ku i majtë me thonë fërteret, pjatat, tenxheret, edhe pjatat ndryshme, kam edhe disa, këto janë kutijat plastikës, nëse hau është qemë edhe më kam e diçka du me rujtë për nesër, e mnoj këtu edhe drejtën frigorifer. E tash, frigoriferi, brendi është Domerik, 110 litra, është frigorifer shumë ekonomik, jo në aspektin e çmimit, se ka qenë çmim shumë i shtrenjtë kur e kena vle, mirë po shumë ekonomik në aspektin që nuk përdor shumë energji elektrike. Do me thonë është frigorifer i bom për kampera, edhe ka kompartmentin që e maftov të ushqimin, edhe kompartmentin e frizit që ka ngrin ushqimin. E jam shumë i knasht me ta, ka do me thonë një pjesë këtu ku i majmë pëmët edhe perimet, pjesa tjetër zakonisht mishnat edhe vod, pjesa tjetër për kashkavallin, djathin, senet tjera, edhe ma nalt i kena sosat, dhe me thonë sosat, djeksa, senet ryshme, edhe në frezë zakonisht i maj mishnat që a du me ngri, edhe i kam do gjana tjera njët për elektrolite, ato i përdori zakonisht mas vrapimit kur veç e marrë një, edhe një mon shumë mu fladitën. Kjo është për frigoriferin, e këto si pëshini, i kam këto teglat janë me magnet, me erza, kam disa lojet erzave, ki koshi është që ka i maj pëmët zakonisht, banane, tash i kam do lojet kungullave. Këto që të teglat i kom instalu vetë, gjatë dimrit,
e kom pas si një projekt të vogël, ku këto i kum instalu mas pari me një, i kum ngjit kapakat me një ngjitse likuide, i kum lanë mu tha, e tona i kum nu edhe në gjdo kapak, shtrafa ka dy, edhe tash këto teglat i kum nu e. Kur voziti, kur s'kum pas problem dhe me thonë me rae, janë më të vërtet të mira, edhe që gati kesht e thynja, edhe këto dhe me thonë maj orizin, bademat, makaronat, tërshonën, kjo është një lloj kuskus, është gati si oriz, si hibrid është i orizit edhe i makaronave, është domethënë me prejardhje të linjës të mesme ushqimi. Kjo është domethënë për këtë pjesë, tash te lavaboja. Uji domethënë kam këtu dukmën për pompën elektrike që nxjerr ujin, edhe çe del uji. Qëllimi jem më konë dhe me thonë lavaboja pak maj matë që me pas ma shumë hapsirë për mila e endë. Ngjyra e zezë është dhe me thonë imitacion i një guri kines vulkanik. E tash këtu poshtë kam këtu e maj bër logon. Tona këtu të kjo dera e kam shumë mirë këtë zoti mos e boftë me pas zjarën maj konë. Me këtë me shim zjarmin, si thiret anglisht, thiret fire extinguisher. Kjo është një ngjitje rezervë që kam rastësisht me dal ngjitja prej këtu prej ujit, muj me mush për zditi. Brusha për me pastrue, singerat për me lajen. Kjo është domethën detergjenti i enve, edhe kjo është spray që është all purpose me pastru gjithë shka në përgjithsi. Këtu e kam domethën bocën e gazit, që e kam të lithë për me gatue. E kum bon në mënirë shumë interesant, kjo derën do me thonë qka e kam, kjo dera hekët. Dhe në Amerikë është ilegale me pas botës gazit në kerë ose në kombi, shkaku siguris. E një mënirë që me ju largu do me thonë qati ligjit, është që e kum bo këtë kutijën, edhe kjo është komplet e izolume, edhe botës e plinit është mrena, edhe qka është interesant, se gazi është më i rënd se ajri. Kështu që edhe pse në mënyrë natyrale zakonisht rrjedh pak gaz kjo boca, e kum kriju një vrim këtu poshtë, vrima shkon për te kombi deri në tokë, edhe do me thonë nëse rrjedh gazi, nuk del jashtë, është i izolum, shkon në përmjet vrimës edhe shkon poshtë, do me thonë nuk në ban dam neve. Mirë po, e kum instalu edhe një alarm që ka është për karbon monoksid, nëse ka rjedhje dhe me thonë gazit, kja alarmi zë me po zhurme dhe me pon me dije që më më tregu që më mor me problemin para se më bo maj matë. Kjo është dhe me thonë për këtu, edhe interesant që ka e kumë bo për lavabon në mënyra se si shkon ujë i poshtë, gjithë që ka që ka e kumë instalu këtu me thonë kanalizimin për lavabojen është që sistemi që ka e kumë kryu për ujin që ka shkon poshtë prej shkumës, uji shkon poshtë, mirë po nuk del të naltë, edhe e ka një loj gume që edhe era nuk, do me thonë, nuk vjen naltë, nuk i vjen kur era keqe shka ku i shkumës të enve, mirë po një sen i mirë që ka e përdori është se edhe detergentin e enve është bio-organik, do me thonën edhe nëse e derdhë në tokë, nuk i ban dam tokës. Kam do me thonë edhe këtu ma shumë garaj. Kjo është do me thonë rreth lavabos edhe sistemit, e uji që ka derdhët prej lavabos nuk shkon direkt në tokë, mirë po e kum instalu një loj rezervari në dërë kombin, është gati 10 galon, do me thonë gati 40 litra, edhe ja kum nu një loj qeshme, që kjo do me thonë derdhët prej këtu, shkon të rezervari i ujit të përhemt, edhe në vendet posashme, kur kam nevoj me shpraz, do me thonën, atë rezervarin me qeshme, kam shumë interesant, ja të regoj ma vonë, e kum instalu krejt vetë, e përqat jam shumë krenar. Tash kjo pjesa tjetër, këto dhe me thonë, i maj kundra patika, sandale, papuqe, gjdo se në qka ka nevoj, ka dhe me thonë garaj plët, e këto dër tjera, kjo është shumë interesant, është dhe me thonë komplet kompartmenti i energjis elektrike. Mënyra se si e marë energjin elektrike, dhe me thonë edhe se si furnizoj frigoriferin, pompën e ujit, qëto shtekera, i kam 3 shtekera të instalume nga për kombi. Këtu e kam edhe ventilatorin. Gjithë shka, do me thonë, është e furnizume prej këti kompartmentit. Këtë kompartment, gjithashtu edhe e përdori si
do me thonë garash për libra, si peshini kom bo edhe sirtare, ku i kom mush do me thonë me krejt librat e mija, qka kam gjithmonë qef mi majt me veti, kam edhe shumë tjera në Florid, mirë po qëto janë matë rënsishme, qka vazhdimisht i ledzoj ka 2-3 her, ketë koshin këtu e maj, këtu i kam do me thonën adapterat, bateriat nërishme, drita do me thonë, qka i mnojnë kryje për natën me hecna për malë, qëtu i kam qëntat e kamerave dronit, edhe për mas është krejt do me thonë kompartmenti elektrik. Dë mënira janë se si mushi bateriat. I kam dy bateriat në dhoja, janë ka 160 amp. Janë do me thonë bagjit në dhoja, shumë trona. Edhe, më palni, kjo është do me thonë kontrolori i energjisë solare. Do me thonë njëna mënyrë se si mushi bateriat është në përmjet energjisë solare. I kam instalu dy panela të energjisë solare nalt, mbi tavonin do me thonë të kombit. Ato janë të instalume dhe të lidhna. Lidhuna si përshini kabelat shkojnë kështu, poshtë. Konektohen të kontrolori energjisë solare, edhe në përmjet kontrolorit kalon në përmjet siguresa edhe i mush bateriat. Tëna bateriat ndimojnë do me thonë për furnizimin energjisë elektrike, për frigoriferin, për ventilatorin, për pompën elektrike. E kjo këto është inverteri, do me thonë që konverton rrymën elektrike prej në AC në DC. Fatkesisht nuk e di si për këthejt ajo në gjuhën Shqipe, tash për momentin së më kujtohet, kam edhe siguresat këto, edhe bateriat poshtë, edhe me thonë ki inverteri është qka ma mundëson me furnizu rrimën elektrike në përmjet këtyne shtekerave, ku edhe tona imbushi telefonat, laptopat, gjitho sen qka kam nevoj. Kjo është dhe me thonë përgjësi për ketë kompartmentin elektrik. Ventilatorin e kom instalu në qëtë pjesë dhe me thonë të kombit, shkaku se kom dasht mi kry dy punë. Ventilatori edhe ngrej ajrin jashtë, po edhe e fryn mrena. Kështu që, nëse jam të gatu për momentin këtu, edhe ka tëm ose avull, kur e shloj do me thonë ventilatorin për me ngrej, e ngrej automatikisht krejt avullin edhe tëmin, kështu që nuk i vjen era kombit edhe nuk vjen nxet. Tëna, nëse du me frye, është shumë interesant se i ka do me thonë këtu dukmen, e ndronë mënir opcionin, tash pjesën tjetër. Para se me fillu me pjesën tjetër, ta marrë edhe një pije. Shkaku se pak si nxehtë këtu. E tash, tavolinën e kom bo me qëllim, do me thonë qka silët kështu, shkaku se është ma letë për me hi mrena. Edhe qëllimit se si e kom bo këtë pjesën, unë e thiri pjesën e salonit, pjesa e kuzhinës edhe pjesa e salonit. Mënyrën ullësën, do me thonë, e kom bo në mënyrë shkronjës u, si e thash ma për para, që me mujt me e përdorën hapsiren në maksimum. Qëllimi pse, është se i zedë me thonë gati 6 persona, kena pas dhe me thonë shoqni qka kena uthtu bashkë na përmalje, edhe kena hongër qëto natë darë këto 6 veta, është vend dhe me thonë i bolqëm, edhe me e përdorë hapsiren dheri maksimum, shkaku se qëto sen dhe me thonë ndër muhe, këtë pjesë, pjesa tjetër është këtë garaj. Edhe kam, do me thonë, tre mënyra se si me akses me pas në këtë garajën. Do me thonë, mënyrë rëfuni këtyne singerave, i kam derën, qka qelët, dere madhe, dere në pjesën tjetër, edhe kam akses prej jashtë, i kam edhe dy derë tjera. Këtu ka garaj plët. Të kjo pjesa, do me thonë, e ze skateboardin tem, kam shator të madhë për dy veta, kam kajak, do me thonë, dy fish, edhe kam komplet një qadër, si shadërvan që ka muj me qitë jashtë, kam edhe dy karike edhe tavolinë, të me thonë të kjo pjesa. Të kjo pjesa tjetër e kam kutinë e madhe, që ka është për veglat, në rast emergjense, të me thonë, me përdorën. Pjesa tjetër është i kam një qantë madhe dhe një loj kuferi, me dasht me shku në Shkup, s'kam nevoj më këthim Florid, po prej këto, prej kombit, të me thonë drejte në aeroport edhe nisna. Edhe pjesa tjetër këtu e kam, të me thonën, rezervarin e ujit të paqt. Është 22 galona, do me thonë gati 80 litra rezervari i ujit të paqt. Edhe e mbushi prej jashtë, kam jo të regu edhe ma vonë se si shkona i sistemi. Edhe këtu në pjesën tjetër, kam do me thonë edhe vegla tjera lojna, do me thonë për kampera, qka kam qep do me thonë me kalu kohën e lirë. Qëto dritaret këtu, i kom instalu krejt vetë, kur ka ardhë kombi, ka ardhë kombi kargo, edhe këto do me thonë e kum prej vetë kekin, edhe i kum instalu qëto dritaret. Si e thash për para, ventilatori o konë për dy arsye i instalu qëtin mes,
njona konë do me thonë kur gatun, me nxjerë tymin edhe avlin jashtë, e pjesa tjetër o konë, shkaku se nuk kam sistem të klimës të instalum në altë tavan, i qeli që të dritare të dyjat, edhe të na e shloj ventilatorin për me ngrej ajrin, edhe e kryon një loj ventilimi, edhe e banë shumë flat, do me thonë s'ka nevoj për sistem klimatizim heq. Sistemi i klimatizimit do të ishte edhe shumë i shtrenjt, kushton gati $2,000-3,000 edhe plus harxhon shumë rrymë elektrike. Si e thash më herët, do me thonë bateriat i mushin në përmjet energjisë solare, mirë pa dhe një mënyrë tjetër është, i mushin në përmjet alternatorit të kerit, do me thonë të kombit. Alternatori e mush baterin startuse, që ka të ndymon për me dhes kerin, mirë pa, edhe i mbush edhe bateriat e mija. Këtu e kam fjokën ku i maj shtratin, do me thonë qarshafat, jastikat, gjitho sen rrët shtratit. Jo të regoj edhe ma vonë se si këtë kompartmentin e ulësës e kryojnë shtrat. Është shumë letë, tavolina hekët, edhe koma e tavolinës, do me thonë, hekët që shtu, veç e shdrypi poshtë. Edhe tona kjo tavolina i kom kryu dhoma këtët ulësës, në të dy pjestë, edhe tavolina bje poshtë në dhomë, edhe këto singerat veç shtrohen, kryojnë, do me thonë, shtrati. Është queen size bed anglishtirët, do me thonë është mjaft i madh, edhe krejt që kam nevoj për shtratin i kam këtu. Fjokën tjetër, këtu i kam teshat e mija, shorca, pantole, majica, këmisha në përgjësi, është jetë minimale, do me thonë gjithë shka që kam nevoj është këtu. Teshat tjera që i kam, krejt i kom lënë Florid, do me thonë që një vjetë e gjysë, vetëm që ta dhe janë ma shumë se të mjaftush, me bile shumicën e ktive asë nuk i veshi me të kalzu drejt. Kjo është në përgjësi për mrena kombit, tash dalna pjesën tjetër, pjesën e garajës. Tash pjesa e radhës është garajë. Garajë që m'jep akses për gjithë qka që kanë do me thonë mrena. I kom ndërtu këto dy loj, dy të ndërë, qka qelën, edhe mrena kam gjithë qka kam nevoj. Do me thonë si thash karike, qontat ndryshme, kjo është masajerit që më nimon zgjatjen e muskujve mas vrapimeve. Kete kam koshin ku kam ma shumë lodra, do me thonë, për kampera. Kjo është sreva që e përdori për me mush ujin. Rezervuarin e ujt e kam qëtu, 22 galona. Edhe mënyra se si e mushi, këtë strevën e kam. Kjo është filteri. Këtë filterin e instaloj të njëna pjesët strevës, edhe pjesa tjetër është kjo do me thonë shkon të pjesa tjetër e strevës. Filterin e mënoj të qesh ma jashtë, do me thonë prej ku e marë ujin, edhe këtë e mënoj qëtu. Qështu edhe do me thonë e mushi kazonin. Zakonisht shkaku se rezervuari i ujit është 80 litra, kam nevoj me mush një herë ose dy herë në mujt. Nuk ka ndodh me mush ma shpesh, por qëto rast e kom kryu një loj tushi tjashtëm, që ka thirët outdoor, edhe kjo vënohet qëto. E instaloj në këtë mënyrë, edhe nëse kam nevoj dhe me thonë me la vetën, ose mi pastru komt, ose kundrat, nëse jam kondi kun na përlash, na përmal, shumë letë është, me këtë i laj. Edhe mënyra se si e kom instalu pompën elektrike për ujin, është me një ndërlidhës shkronjës të, njona do me thonë është për furnizimin e ujit për në lavabo, tjetra është me furnizu ujin për qëto. Do me thonë është mënyrë funksionale, edhe kjo është do me thonë pjesa e ujit. Kjo në përgjësi është për kompartmentin e pasën. Në altë në pikombin e kom instalu një loj platforme, unë e thras balkoni jem, shka këse muj me hip në altë, edhe mu relaksue, mu shtri, mu rezit, me ledzu libra, ose vetëm me nejt ati. Edhe mënyra se si hip i në altë, duhet me instalu shkallë, mirë po nuk kom pas ko se i nakon të gutë me dalë sa me mri sezonën, me dalë jashtë Floridës. Edhe mënyra se si hipi, vetëm e mënoj komën, do me thonë të rota, të në një komë tjetër këtu edhe hipi nalë, ajo është platforma.
kjo është platforma. Tash t'jo tregoj edhe pi nalt. Tash jam nalt mbi platformën. Si peshini, panelat e energjisë solare janë aty. Ventilatorin e kam qëto. Ventilatori qështu edhe pse është i hapun, është shumë interesant se është rezistent i shiut. Do me thonë mu konë edhe stuja maj madhe shiut. Uj nuk depërton poshtë. Edhe platforma tash ku po hulna e kom ndërtu me material që është rezistent i ujit. Do me thonë nuk kalbet kur. Edhe një fakt interesant është se pa marë parasysh sa mu konë nxet jashtë, ky materiali gjithmonë ka temperaturën normale. Edhe kjo është në përgjithësi rreth shtëpisë tem. Qëllimi pse po jetoj këtë jetë është se e di se jeta është shumë e shkurt. Edhe kur të vjen koha për mu largu prej kësaj toke, kina mu largue pa kur gjo heq. Mirë po përvojen, eksperiencen e kujtimet, ato gjithmonë do të mbesin me neve. Pasuria, materialet, vinë e shkojnë. Mirë po, këto përvoja, kur nuk largohen prej neve. Me këto fjalë, be mbaroj edhe këtë video në sotit, e shihemi në video në radhës.